Përmbledhës, i cili flet në fakt edhe për premtimet e qeverisë Rama, tashmë është kanë përfunduar zgjedhjet edhe të gjitha premtimet ndoshta do të shihen në një fokus tjetër nga të gjitha palët. Plani ekonomik i Partisë Socialiste Shqipëria 2030 kanë fokus në nxitjen e punësimit nëpërmjet rritjes ekonomike dhe taksimit. A shkojnë këto komponentë bashk? Ka një problem që të thuash do rris taksimin dhe nga ana tjetër do rris edhe konsumin ose vendet e punës është pak paradoksale, se në të gjitha shtetet që janë ndërmarrë politika të një taksimi të lartë, pra politika që ka një presion të lartë fiskal, efekti ka qenë i kundërt. Nëse ne do të marrim shembull Italinë, Italia gjithmonë ka pasur si objektiv, sidomos mbas krizës së 2008-s, rritjen e presionit fiskal, rritjen e taksave, rritjen e tatim fitimit, dhe në të vërtetë Italia nuk është se ka pasur në një përmirësim fal këtyre presioneve. U detyrua të bënte hapin mbrapa që të kishte një ulje të presionit fiskal. Dhe programi i partisë politike, në këndërshtrimin tim unë e kam thënë disa herë që është një program elektoral dhe duke qenë se situata tani është pak më e ftohtë, jam shumë i bindur që do të rishikohet gjithmonë me ulje, duke filluar që nga pjesa e rritjes ekonomike që parashikohet të jetë diku te 5%, ose duke filluar që nga parashikimet për rritjen e punësimit me disa shifra që jam shumë kurioz të shikoj kush ka qenë, cila ka qenë strategjia që bazohet Partia Socialiste, qeveria prej 8 vitesh dhe e cila ka dhe një mandat të tretë. Nuk kam parë asnjë studim të thelluar, asnjë studim të bazuar të paktën mbi realitetin ekonomik. Nëse shikojmë në këtë moment, nëse ne i bëjmë një fotografi ekonomisë së vendit, do të shikojmë që jemi në një blishtësi shumë të thellë ekonomike. Qoftë për sa i përket uljes së konsumit, qoftë për sa i përket rritjes së papunësisë, kemi diçka, kemi pasur një rritje të punësimit sezonal shumë të shkurtër në administratën publike dhe ka qenë vetëm thjesht ajo që ndodh çdo 4 vjet ose çdo 2 vjet. Është sezonal, por është bëhet fjalë për gjatë periudhës së fushatës elektorale. Pikërisht, e quaj sezonal për këtë, sepse u rrit administrata, u fryn më shumë se kapacitetet që mund të kishte nga ana ekonomike shteti për ta mbajtur 2 muaj para fushatës dhe me siguri 2 muaj mbas fushatës do kemi një tkurje të administratës se është e pamundur pasaj që të vazhdoj, sepse ne jemi një shtet që jemi të bazuar në konsum dhe gjithçka që marrim dhe borxhet që marrim, pjesën më të madhe e bazojmë për administratën publike. Një shtet që punëdhënësin kryesor ka administratën publike është një shtet që nuk jep asnjë lloj produktiviteti ekonomik për sa i përket rritjes. Ju thatë se është ekonomia mjaft e brisht tani, cili do ishte një nga planet kryesore ku duhet niste mandatin e tretë qeveria socialiste, ndoshta për t'i dhënë frymë biznesit apo ekonomisë? Atëre, në rast parë duhet një strategji e bazuar mbi ekonominë kombëtare. Ekonomia e brendshme është në këtë moment që ne flasim ajo që mund t'a shpëtoj ose t'a çojë drejt